10 pasaportat më të fuqishme në botë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Kohët e fundit, një raport u lëshua në lidhje me renditjen e vendeve më të fuqishme në vendet më pak të fuqishme bazuar në faktor të ndryshëm. Indeksi I pasaportave kapitaliste nomad rendit 199 pasaportat të vendeve nga shumica në më pak të fuqishmet, bazuar jo vetëm në numrin e vendeve që mbajtësi I pasaportës mund të ketë një hyrje pa viza. Por gjithashtu edhe në perceptimin, taksimin ndërkombëtar, lirinë personale dhe shtetësia e dyfisht. Por gjithashtu, indeksi I pasaportave Henley Partners Holdings Ltd. Kishte sistemin e tyre të renditjes I cili vëzhgon numrin e vendeve që një posedues I pasaportës mund të vizitoj pa viza. Si që ishte parashikuar, dy indekset dolen me rezultate të ndryshme. Disa vende mund të përcaktohen nga të gjithë dhe të tjerët zbritën në radhë të ndryshme. Bazuar në rezultatet e tyre bashkëpunuese, këto janë 10 pasaportat më të fuqishme në botë dhe arsyeja që u përzgjodhen. 1. Luksemburgu. Me 177 vende të ndryshme për të vizituar pa viza, këta luksemburgas kënaqen jo vetëm me këtë avantazh, por gjithashtu ata mund të kenë shumë shtetësi që I bën ata të gëzojnë reputacion të shkëlqyeshëm. Kjo I bën ata në listën kryesore të nomad capitalist. 2. Japonia. Ky vend mban vendin e parë në indeksin e pasaportave Henley, pasi mund të vizitoj 180 vende pa viza. Në këtë renditje tani, vendet në Azi po fitojnë në vendet evropiane më shumë se më parë. Kjo ka të bëjë me marrëveshjen e heqjes së vizave të fundit, e cila është nënshkruar nga qeveritë aziatike në fillim të vitit 2018. 3. Irlanda. Ky vend renditet të dy në lista edhe pse me rezultate të ndryshme. Por një gjë është e sigurt në të dy indekset, kjo pasaport është padyshim shumë e fuqishme. A I lejon hyrjen në 176 vende pa viza, lejon shtetësinë e dyfisht dhe njihet si ndër vendet më të lumtura në të gjithë botën. 4. Singapori. Singapori ka një pasaport të shënuar ndryshe në të dy listat, por sigurisht që nuk ndryshon me mendimin për shkak të hyrjes së tij në 179 vende pa viza. Me kalimin e viteve, Singapori ngjitet duke marrë vëmendje të re në çdo kënd. Një qytet shtet I vogël me një reputacion të madh. 5. Portugalia. Mbajtësit e pasaportave të këtij vendi kanë privilegjin e hyrjes në 177 vende pa viza dhe gjithashtu mund të mbajnë shtetësi të ndryshme. Liria është qëllimisht e madhe në këtë vend që ndihmon Portugalin të renditet jashtëzakonisht lartë si në indekse. Rendi I saj hedh 11 vende në indeksin nomad capitalist në 2017 që e bën këtë të rëndësishëm në listën e shikimit. 6. Gjermania. Ky vend lidhet në vendin e dytë me Singaporin në indeksin Henley, megjithatë është në të 10-in në indeksin e kapitalistëve nomad. Njësoj si në Singapore, ai ka privilegjin të vizitoj në 179 vende pa viza. Dhe me këtë privilegj, ajo ka pasaportën e dytë të shumë të fuqishme në të gjithë botën. 7. Finlanda dhe më shumë vende të tjera. Finlanda, Korea e Jugut, Suedia, Danimarka, Franca, Italia dhe Spanja, këto vende bien në vendin e tretë në indeksin Henley për shkak të ofertës së saj të kalimit pa viza në 178 vende të ndryshme. Danimarka, Italia, Spanja dhe Suedia renditen shumë në top 10, e cila është e njëjtë me indeksin tjetër. 4 vendet e fundit të përmendura dihen vazhdimisht se renditen lartë. Kjo është për shkak të reputacionit pozitiv në lidhje me lirinë dhe shtetësinë e saj të dyfisht. 8. Zelanda e Re. Zelanda e Re njihet gjithashtu si ndërkombet më të lumtura në të gjithë botën dhe renditet në 10 pasaportat më të fuqishme që ofrojnë 173 hyrje pa viza në vende të ndryshme. Ai gjithashtu përfshin një nivel të lartë lirie dhe përmbajtësit e pasaportave, shtetësi të shumë fishta. 9. Malta. Pasaporta e tyre ofron hyrje në 173 vende lidhja pa viza me Zelandën e Re në indeksin Henley. Shtetësia e Maltës përmes programit të investimeve ka ndihmuar për të fituar këtë renditje. Si çdo vend tjetër evropian në këtë listë, ata gjithashtu u ofrojnë qytetarëve të tyre një nivel të lartë lirie. 10. Belgjika. Renditet shumë në dy grafikat, ky vend e bën atë në 10 vendet e para për shkak të hyrjes së tij në 174 vende pa viza, e cila ishte vetëm 154 vende për vitet e kaluara. Belgjika njihet më shumë në renditjen botërore të pasaportave tani pasi shton më shumë vende në listën e tyre të hyrjes pa viza.